Më shumë se 4 muaj, tregtarët e fruta perimeve në Durrës u zhvendosën për tregtimin e mallit të tyre në vendin e ashtu quajtur fusha e Rërës, pasi markata do të rikonstruktohej. Edhe pse ka kaluar më shumë se 4 muaj, tregu i frutave perime ndodhet akoma në fazë rikonstrukturimi, duke bërë që shumë tregtar të tregtojnë në kushte të vështira atmosferike, dhe jo vetëm. Moti i keq i kësaj dite ka bërë që tregtarët të hapin me vonesë tezgat e tyre dhe të tregtojnë të lagur tërësisht nga uji. Jo vetëm 7 muaj këtu. Ça do shesim sot këtu neve? Ne jemi bër ujë te kokat e kem të kurrë. Ç'do të shesim sot këtu ne? Një klient mori tani kile spinaqe dhe asin gjava te ora 11. Ko e keqe. Ku dim gjeni? Ata thon do bëhet në 15, do bëhet 25. Dim neve se kur do bëhet në zdim gjë. Sa ka thënë njëri gjë? Po hapi ko do rish dhe ndark në 6-7. Po ora si të gjin shtëpi, mbuloj me plasmase dhe ti gjin shtëpi çfarë? Shumë keq. Në krahasim me tregun atje, shumë keq. Po që të bëjmë, dërrimë shtëpi, pa punë. Ja më vjetë veta në shtëpi, me pleqë, me ku të vete. Në thamë për 312 ditë, të vajtë në 612 ditë edhe s'ka nërmen të bëjmë. Të gjendur me disë vështërsive nga reshit e shiut, trektarët edhe këtë muaj me sa duket, do të vazhdojnë të trektojnë në këto kushte.